Në cilësinë nën kryetarit të Komitetit Ndërparlamentar Shqipëri-Bashkimi Evropian, dëshiroj të falenderoj institucionet evropiane, Parlamentin, Komisionin, për mbështetjen që kanë dhënë Shqipërisë gjatë gjithë këtyre viteve, një mbështetje e vërtetë që e ka sjellë Shqipërinë në këtë stad të integrimit, pra në avancimin e integrimit evropian. Ky takim kishte për qëllim diskutimin e 5 prioriteteve për të parë sa përparim ka bërë Shqipëria dhe a mund të hapen negociatat. Qëllimi i diskutimit është përparimi që bën Shqipëria për të hapur negociatat. Si opozitë, ne ngritëm shqetësimet tona që janë të ditura tashmë, shqetësime që lidhen me çdo prioritet. Njëri prej prioriteteve është të drejtat e njerëzit. Ngritëm me forcë shqetësimin që kanë qytetarët shqiptar me sjelljen e qeverisë shqiptare në aksionet shumëta. Çfarë është e mbrojtur si përbashkët është mungesa e respektit për të drejtat themelore të qytetarëve, për sa i takon dhe stres edhe banesës tyre. Shqetësimi që kemi me mungesën e theksuar të vullnetit politik për të luftuar krimin e organizuar dhe korrupsionin, që janë dy prioritete kyçe. Mungesën e vullnetit politik për të pasur një reformë gjithëpërfshirëse në fushën e drejtësisë, që është prioritet para kusht dhe për të garantuar kushtet e tjera, luftën kundër krimit, korrupsionit, të drejtat e njerëzit, shqetësimin se pushimet masive në administratë vazhdojnë. Këto ishin shqetësime që ne ngritëm, shqetësime të cilat gjetëm kanë gjetur jehon edhe në raportimet e Komisionit Evropian, dhe për fat keq nuk pati asnjë fjalë për shpresën dhe mundësinë për hapjen e negociatave. Pra, jemi një vit, më shumë se një vit, pra nga një vit e gjysmë nga marrja e statusit, një vit nga marrja e statusit të vendit kandidat, dhe nuk ka ende asnjë shpresë për hapjen e negociatave. Ky është një lajm shqetësues, ky është një lajm shumë i keq. Të gjithë presim që Shqipëria të avancionte, dhe si gjithë vendet e tjera të rajonit, të cilat brenda vitit parë, mbas marrjes së vendit kandidat, kanë hapur negociatat. Duket që mënyra se si ka qeverisur kjo shumicë nuk e bën këtë gjë të mundur deri më sot. Shpresojmë që të ketë reflektime, pra një kurs tjetër qeverisës, që të bëjmë mundur hapjen e negociatave brenda vitit parë mbas marrjes së statusit të vendit kandidat.